sala ju kuqë janë vërmer kanë marë subvencione për lera të timit. Sa kanë marë subvencione për qumshin. Pra, qytetari zakonshëm që punon tokën, që mba pagite e kipëndi, nuk me rasikë. Tani po jatë disa shifra, dhe gjoni me vëmëndje, jatë dhëna të instatit, zyrtare të rukën e Shqipës. Bugjeti i shtetit, këtë vit, për kujtësim, lektorim, peshkimi, në total, do tjetë 130 milion euro. Të ndryshe, apo 120 miliard lekë. Nga këto, 100 milion euro shkojnë për zyra roka, vetëm 30 milion euro shkojnë për vermejnë e zakonshëm të Shqipërisë, që si që e dini nuk shkojnë ase vermejnë, por shkojnë dhe 5 koka. Regu, në Maqedoni, që ka më pak të kërësore se, ka më pak të kërësore se, ka të pakën 20% si përfaqe që të kërësore për pak se, bugjeti për këtë vit, vetë për kujësim, që shkon drejt për drejt e përme, jo roka, jo, asë kanale, vetë shkon për financim për prodhim, është 160 milion euro. Si do të kompromi ju?